Pas tërmetit të 26 nëntorit, ky palat doli i pabanueshëm, por edhe pse i rrezikshëm për të jetuar, shumë banor vjojnë ende të qëndrojnë këtu. Banorët shprehen se bonusi që u jep bashkia e Tiranës nuk u mjafton për shtëpi me qira. 180.000 lekë, zdalin fare. Ato janë 250-300, unë do paguaj pensionin atje? Jo, ja, nuk është e përballueshme. Jo. Por për ta vlerësimi është jo i drejt, pasi ndërtesa nuk ka dëmtime në strukturë, edhe pse ekspertët janë shprehur se ai është për të shëmbur. Ka dalë C4 kjo, si pallat. Po s'ka dëmtime, si pallat. Nuk ka dëmtime. Nuk është i dëmtuar shumë, për Zotin nuk është i dëmtuar, pse do të them? Ky nuk është rasti i parë që qytetarët rikthehen në shtëpitë dëmtuara e të shpallura të pabanueshme, edhe pse marrin bonus qiraje. Ndërkohë, drejtuesit e Bashkisë së Tiranës nuk kanë marrë ende asnjë mas për të kryer një rivlerësim të shumës së dhënë për qirat, duke ignoruar apelin e shumë qytetarëve për pamjaftueshmërinë e fondit.